Shoqata jetimëve Dega Shkodër në bashkëpunim me shoqatën Familja Madhe organizuan këtë shtunë një aktivitet në Kalan Rozafa. Një ditë ndryshe për fëmijët e këtyre shoqatave që u bën pjesë e lojrave të ndryshme. Albert Reka, nën kryetari i shoqatës së jetimëve Dega Shkodër, ka një thirrje për Këshillin Bashkiak që të ndajnë strehimin e jetimëve. Dua t'i bëj një thirrje Këshillit Bashkiak Shkodrës, me kënaqësi është dita e jetimëve. Mos lozin teatra me jetim, të ndahet strehimi jetimve. Kemi jetim në përkonvikte, kemi jetim si janë shpia me qera. I bëj thirrje zyrës sociale, strehimi dhe punësimi. Nuk mund të rishim indiferent krashe këtyre fëmijëve dhe këtë fakt e tregon edhe aktiviteti që ne kemi organizuar sot në formën e një pikniku, ku jemi në bashkëpunim me shoqatën jetimve. Ky aktivitet vjen në datën 20 maj që shënohet si dita ndërkombëtare në ndihmë të fëmijëve jetimë.